dhe Luizi u puthën un vazhdoj ende dietën e Lediana Prengës. Edhe Lediana Prenga duke se ditën e djeshme ka publikuar dashi pa dashi videon dhe momentin më kulminant Big Brother VIP Albania dasmën e Luizi dhe Kjarës dhe për më tepër puthjen e famshme. Ajo e ka publikuar në profilin e saj në Instagram Lediana Fitness dhe ndër të tjera ka thënë dhe më herët se është fanse e këtij çiftit.